tashmë ka përfunduar viti 2023 për mbledhje në seancat plenare të rregullta të deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Por cila ishte puna e tyre, si u vlerësua dhe çka bën gjatë këtij viti, temat kryesore këtë do ta diskutojmë së bashku me kolegun ton Haris Ademi, i cili ka përcjellur gjatë pothuajse gjatë këtij viti krejt punët në Kuvend. Haris, faleminderit për kohën. Faleminderit, faleminderit për ftesën. Haris, fillimisht sigurisht po duan ta dim statistika tek ligjet, sa u miratuan, sa su miratuan, si ishte agenda për këtë vetë, si shkuan punët në shifra. Megjithse Kuvendi ndahet në dy sesione, nuk është i ndam në vit kalendarik, sa i përket 365 ditëve, në bazë të evidencës së Kuvendit, janë miratu 71 ligje në plotni, kurse 37 projekt ligje janë miratu në lexim të parë dhe janë në procesësi për që të miratohen në lexim të dytë, me gjithë se ka pas prej këtyre ligjeve që janë prej shumë vite më parë, por dysa prej tyre janë miratuar në lexim të parë këtë vit dhe presin që miratohen në plotni ndoshta vitin e ardhshëm. Do të thotë brenda këtij viti janë 71 të... 71 janë të miratuara në plotni. Kush i miratoi? Kush votoi? A votoi opozita apo fare nuk votuan? Si shkoi kjo farë bashkëpunimi opozitë? Për ligjet që kanë nevojë për votat të shumicës së thjeshtë, 61 vota, dim se partia në pushtet lëvizja vetëvendosje veç se i ka numrat, nuk është se ka pas nevojë për votat e opozitës. Opozita këtë vit është shqu për një bojkot sa i përket votimit të nismave ligjore. Ka pas, për shembull, Partia Demokratike e Kosovës ka marrë vendim partijak që mos ta miratoj as rendin e ditës në përkomisione, as nismat legislative, as marveshjet ndërkomtare, po Kuvendi këtë vit ka ngecë në miratimin e marveshjeve ndërkomtare për cilat nevojitën 2/3 e votave, ose 80 deputet që të votojnë për atë marveshje ndërkomtare. Kjo përpasoi të bojkotit që ja ka bërë opozita lëvizjes vetëvendosje, kryesisht PDK-ja dhe AK-ja. Lidhja Demokratike i ka miratu disa prej marveshjeve ndërkombëtare, i ka votu disa prej marveshjeve ndërkombëtare, por nuk kanë qenë numrat e nevojshëm për të arrit 80. Pastaj ka pas një mas të kundërt nga qeveria dhe lëvizja vetëvendosje, e kujtojmë Albin Kurtin dhe ministrat e tij që nuk përgjigjeshin pyetjet parlamentare të deputetëve të opozitës, sepse akuzoni se po i ndalin qindra miliona euro që vinë prej kredive të ndryshme ose marrëveshjeve. Tot opozita ka bërë atë llojin e reagimit që mos më dhan vota për marrëveshje ndërkombëtare. A kemi hub shumë prej këtyre marrëveshjeve ndërkombëtare të pa votuara? Po tash së fundmi është arrit një konsensus mes partive parlamentare, janë miratu shumica atyre, kanë mbetë edhe disa të tjera që janë në proces për këtë legislatur. E rëndësishme është që ka marrëveshje mes partive, vetë vendosje ka lëshu për në diçka, ato partit e tjera opozitare kanë vendosë që me u pajtu për mi miratu dhe shumica e marrëveshjeve ndërkombëtare tashme janë të miratuara në Kuvend. Kanë heqë dorë gjitha subjektet opozitare për këtë reagimin ndaj marrëveshjeve ndërkombëtare? Po, AK-ja dhe PDK-ja, si që thash, kanë qenë bojkotuset kryesore. Lidhja Demokratike nuk ka qenë strikte në mos votim, përveç disa marrëveshjeve që i ka konsideru të dëmshme saj përket skemave pensionale, nuk ka qenë pro marrje së kredis për me vendosa ato në skema pensionale. E qeveria a nisi me ju përgjigj deputetve? Pastaj po, pastaj ka fillua dhe përgjigja ndaj pyetjeve të deputetve, më njëherë pasi është arrit kjo marrëveshje mes partive. Por në anën tjetër nga Alianca për Armin e Kosovës është diskutu kogja shumë për punën e një emocioni mosbesimi për qeverinë, kryeministit Kurti, çka ndodhi me atë iniciativë? Për kundër diskutimeve të shumëta në debatin publik, thirjeve të shumëta të kryetarit të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, për me rëzu qeverinë Kurti, Aleanca nuk e ka propozu zyrtarisht asnjëherë mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë, për shkak që nuk e ka marrë mbështetjen e partive të tjera opozitare dhe një numri të deputetëve të pushtetit që i nevojitet për të bërë 60 vota për me shkarku qeverinë. Ende ka thirrje të Haradinajt që opozita të bashkohet aleancës në këtë veprim, të pas parasysh që si pas ti Kurti është duke dëmtu Kosovën në raport me dialogun, në raport me masat e tjera dhe Kosovës i nevojitet në zgjedhje të parakoshme, edhe pse zgjedhje parakoshme kërkojnë të gjitha partit parlamentare, ta zëmë Partia Demokratike nuk është promocionit, por thotë që qeveria duhet t'jap dorëheqje vetë, të shkarkohet, të shuhet kjo legislaturë, të shkohet në zgjedhje,
me vullnetin e Shqipërisë. A po e përkrah opozita, Partia Demokratike, Lidha Demokratike këtë nismë të AK-s, cili është shëndrimi i tyre? Jo, nuk ka vot për mocionin e AK-s, veç se ka thirrje ndaj qeverisë që t'jap dorëheqje dhe të shkohet në zgjedhjet jashtëzakonshme. Rrëzim nuk pati, por rrahje pati. Çka ndodhi me atë rrahje? Edhe ajo është përsëritur më? Është hera e parë në historinë parlamentare të shtetit të Kosovës që ka pasur grushte mes pjesëmarrësve në sallë, sepse nuk ka qenë rrahje mes deputetëve, ka qenë rrahje mes deputetëve dhe përfaqësuesve të qeverisë. Më 13 korrik, unë isha duke përsjell seancën, ka qenë një kaos i tërë, e kujtojmë krejt situatën kur deputeti PDK-s Mërgim Lushtaku e spërkat me ujë kurti në foltore, pastaj reagon Besnik Bislimi, zëvendës kryeministër, dhe krijohet ai kaosi edhe dhuna masive, nëse mund të quaj, mes deputetve të PDK-s dhe përfaqësuesve të qeveris, ka një proces gjyqësor, tash mbetet shihet nëse do të dënohon, nëse çfarë dënimi do të shqiptohet këtyre pjesëmarrësve në këtë rrahje në kuvend. Megjithatë, ky është bërë lajm botëror nëpër krejt mediat e botës, sepse është hera e parë në historinë e shtetit të Kosovës që brenda sallës plenare të kuvendit këtë rrahje. Ka pasur masa pengim të mbarvajtjes së kuvendit, por nuk ka pasur asnjëherë shkëmbim grushtesh. A pati pasoja kjo rrahje në punën e kuvendit, në punën e opozitës me qeverinë, si ishin reagimet pas kësaj rrahje? Pas kësaj rrahje, duke se do të ketë pengesat të vazhdueshme prej opozitës, është interesante se nuk ka zgjat shumë ky inati mes dy poleve politik. Megjithatë, opozita ka vazhduar njëjtë thirrje qeverisë për shkarkim ose dorëheqje, mos votim të nismave ligjore. Në një anë, edhe pushteti ka treguar një lloj arrogancë sa i përket qasjes ndaj opozitës. Opozita është anku vazhdimisht që nuk po i mbështeten nismat, idet, propozimet, sepse vetëvendosja i ka numra dhe i qon përpara vetëm idet që i takojnë. Veç kësaj rrahje, si tem ma e diskutushme, ka qenë edhe puna e asistentëve të deputetëve. A ka nisur t'i marrin gjithë 120 deputetët, asistentët e tyre, dhe a ka nisur punën ata asistentët, që ka po bëjnë? Po, kjo ka qenë një prej temave interesante, nëse mund të them, sepse është risi në bazë të rregullorës së kuvendit, çdo deputet ka të drejtë ta marrë një asistent ose zyrtar i lartë personal, siç është quajtur me pozitën e tij të punës. Shumica prej tyre i kanë angazhuar, por problemi kryesor është te objekti i kuvendit që nuk ofron kushte adekuate as për personat që ishin aktiv deri më tash në kuvend. A ka vërtet deputet që s'ka zyre në kuvend? Asnjë deputet nuk ka zyrë të vetën. Kanë zyrë grupet parlamentare, kryetarët e komisioneve, por deputetet në veçanti nuk kanë zyrë të vetën, rrjedhimisht as asistentët ose zyrtarët personal të tyre nuk kanë se ku të punojnë. Kur rrinë ata asistent, ku i bëjnë punë të tyre? Disa prej tyre qëndrojnë në komisione bashkë me gazetarë, i kryjnë punët e tyre, por ose qëndrojnë në grupin parlamentar, kudo që e gjejnë vendin, por kërkesë e vazhdueshme e deputetëve është që të kenë zyre personale në mënyrë që të zhvillojnë takimet brenda kuvendit, sepse takimet me palë, me elektoratin e tyre duhet të zhvillojnë nëpër kafenet e kryeqytetit. Do të thotë asistentët ose deputetët detyrohen të punojnë nëpër kafene? Ose në kafene, ose në selit partisë, por jo edhe në kuvend, përveç se nëse janë... A ka kapacitete kuvendit të zgjerohet me objekt, sepse ka pasur kërkesa nga deputetët që të mirët në ndonjë hapësir tjetër, ndonjë objekt tjetër, atë afer, a ka mundësi ju se ashtë bërë diçka ka shikësaj qështje? Ka pas propozimet ndryshme, ka pas propozimet që të zhvendoset komplet objekti kuvendit në një zonë tjetër, ose të mirët një objekt shtes që shërben për zyret deputetve, po me gjitha të nuk ka hapa konkret. Ankesa sa i përket kushteve fizike kanë edhe mediat, sidomos në komisionet parlamentare, në zyrat ku mbahen mbledhjet e komisioneve, është shumë ngushtë, nuk ka vend ku tulen gazetarët ose ku të qëndrojnë kameramanët. Kjo është telash kështu i vazhdueshëm edhe për punëtorët medial që e monitorojnë dhe raportojnë prej kuvendit. Janë sallat e komisioneve të vogla kryesisht? Kryesisht janë vogla, ka mungesë të ajrosjes të mjaftueshme, nëse
ka tema interesante ose të rëndësishme, ta zëmë ku raportojnë ministrat para deputetve të komisionit, nëse ka numër të madh medjave, është shumë vështirë të funksionohet në së forme. Këta asistent, më dalim edhe pak të ta, çka përbëjnë dhe sa janë të nevojshëm që deputetit të ketë një asistent? Tash rregulloria ja ka mundësu çdo deputeti që ta zgjedh në bazë të dëshirës së tij, një person që i beson, nuk ka kriter të caktuar se çfarë profili duhet jetë asistenti ose zyrtari i lartë personal. Deputetët kanë të drejtë të angazhojnë ata në bazë të fushave të zëm, nëse duan të angazhojnë një jurist që të ndihmojnë në projekt ligje ose ekonomist, varësisht fushës që i takon, ose të merret me PR-in e tij, të menaxhojë rrjetet sociale, ka pas edhe kritika sa i përket kësaj çështjeje, pikrisht për atë që thash se nuk ka vend ku të punohet, madje ka pas edhe kritika tjera që kjo formë po keq përdoret, ndoshta duke angazhu militant partijak ose duke mos qenë në vullnetin e deputetit, as gjithë asistentin e ti, por të vendosë dikush tjetër partia ose diçka e tillë, mbetet shihet rezultati i këtyre emrimeve në fund të legislaturës, pasi që ka shumë deputet që nuk janë aktiv në për seansa plenare ose mbledhjet komisioneve, nëse asistenti shërben që ta informoj ma shumë ose ta lehtësoj punën e deputetit, atëherë, si gazetar që përcjell punën e kuvendit, unë atëherë pres shumë ma shumë aktivitet, ose debat, ose ide, ose propozime në për seansa plenare. Mirë, përmendet që është në aktivizimit, a ka deputet që nuk e një publiku, s'ka dalë asë njëherë, në folturën e kuvendit dhe si ka qenë puna e mungesave, korumit, apatit e lashe të bëj korumi, vënesa pos e pos i rëndëm që ndodhin që pëthuaj se gjithmore gjithmon janë me vënesancat. Nuk e di sakt nëse ka në ndonjë deputet që nuk ka fol asnjëherë në seancë plenare, por ka shumë deputet që flasin shumë rallë. Kjo mendoj që është problem, sepse se cili deputet duhet është mirë të paktën që tjetë aktiv në për debate parlamentare, në për mbledhjet komisioneve, që të arsuetoj votën e elektoratit që ka marrë në zgjedhje. Mungesa të deputetve ka pas, për shembull, ka pas telasheve të vendosja në sigurim të korumit, kur ka pas deputet që kanë shku në udhime zyrtare, ose kanë mungu për arsuet të tjera, sepse nuk e ka dhe shumë luksin që të ketë mungesa, sepse të zëme ka grupin multietnik, dhe një pjesë të deputetve të vetë që kanë dalë tashmë nga grupi parlamentar. Sa kanë dalë dhe sa i ka aktualisht majoranca? Fatmir Humoli, Hakea Bazi tashmë kanë dalë prej grupit parlamentar televizijës vetëvendosje, Darsa Kica Gjelili tashmë ka adëruar në lidhjen demokratike, këta dytë parët që i përmenda janë deputet të pavarur, ashtu janë shpalur, dhe kjo është, do më thonë, probabiliteti nëse këtë njëjtit mund t'i përkrahi nismat ligjore që i propozon qeveria ose majoranca në këtë rast. Po, ma shumë se këta mungojnë deputetet e listës serbe, ata nuk kanë marrë pjesë në asnjë prej votimeve, asë prezencë në komisionet parlamentare, lista serbe, si që kujtojmë, pas dorheqeve masive prej institucioneve, grupi parlamentar i listës serbe ka dhe në dorheqe dhe është zëvencuar me 10 të tjerë, të njëjtit kanë arë në kuvend vetëm 3 herë për ta vazhduar mandatin e tyre, sepse si pas regulores, nëse deputetet mungojnë 6 muaj, atëherë ushuhet mandati, këta kanë arë vetëm të nënshkruhen dhe pas ta e kanë vazhduar. Për të asë kjo grupi zëvencuës, së është aktiv fare? Jo, nuk është aktiv fare, ka ardhë vetëm 3 herë që të nënshkruhet dhe ta vazhdoj mandatin, t'i leulset e zbrasta dhe... Në për komisione a marrin pjesë? Jo, asë nuk janë të emruar në për komisione, asë nuk kanë qua emër për kryesit të kuvendit, vetëm i sigurojnë ulset dhe kjo është puna e vetme që kanë bërë deri më tash për këtë vit kalendar. A është diskutu në njëherë me zbrit këtë 6 mujorëshin, me qenë se pas 6 muaj e humbë mandatin? A është diskutu në njëherë që të futët kjo se loja mandamentin në regulore? Nuk është diskutu, sepse deputetet e shumicës, po mendoj deputetet e komunitetit serb janë kategori kushtetuese dhe është temë ndjeshme që diskutohet çështja e tyre, është e përcaktuar në rregullore dhe është në mandatin e deputetit që të vendosë tek e fundit nëse do të vi ose mos të vi. Lista serbe këto ka bë për shkak të masave si protest ndaj qeverisë Kurti, e dim policë që kanë dalë, i kanë zhveshur uniformat zyrtarë të gjykatave, prokurorive e të tjera, kështu që edhe kjo ka qenë një prej masave që Lista serbe ka ushtruar
tash në kuvendin e Kosovës? Tek komisionet është një komision pak më i veçantë, i cili dikun 7-8 seanca nuk arrit me konstituiu. Tash pas konstituimit, biledje, pati një mbledje, përsëri majoranca po i bojkoton. Çka po ndodh me komisionin hetimor për rezervat shtetërore? Komisioni hetimor për rezervat shtetërore ka ardhur si propozim i opozitës pas daljes në publik të informacioneve se janë keq përdorë rezervat e shtetit prej ministris që drejtohet prej Rozeta Ajdarit, ministre e tregtis. Fillimisht, Lëvizja Vetëvendosje nuk e ka përkrah këtë ide, mirë po pas shumë tentimeve, blokimeve, është miratu në kuvend në seancën plenare, por pastaj Lëvizja Vetëvendosje e ka pa mundësu punën në Komisionin Hetimor për menaxhimin e rezervave të shtetit, duke mos marr pjesë dhe duke mos pas kuorum pastaj komisionit që ta vazhdoi punën, edhe ajo ka ardhur me konsensus të marrveshjeve ndërkombëtare, tash po merr pjesë, po është puna shumë e ngadalt. Komisioni Hetimor ka mandatin shumë të shkurt për të gjetë diçka. Lëvizja Vetëvendosje ka pas kritika se ky komision po themelohet në kohën kur ka një proces gjyqësor pikrisht për këtë temë dhe nuk duan të pengojnë ta zëm në procesin që është duke zhvilluar në aspektin e drejtësisë. Na i veprimo se ligj pozitiv që është diskutuar dhe që sheh ose paraqet diçka pozitive nga ana e kuvendit. Çka mund të veçojmë ka ky vet? Po pozitive, sa i përket aspektit statistikor, është numri i projektligjeve, ka një numër të matë projektligjeve që tregum në fillim që janë miratu, një prej projektligjeve matë rëndësishme gjdo vit, por edhe këtë vit është bugjeti për vitin e ardhshëm, që është bugjet rekord 3.3 miliard, këto e ka miratu Lëvizja Vetëvendosje, pa ndihmën e opozitës, megjithse ka pasur propozime për amandementime, por ka pastaj opozita është anku që nuk po i shkojnë për para këto projekte sa i përket bugjetit. Po ashtu është miratu fondi sovran, një risi në Kosovë, mbetet shihet rezultati i këti fondi që do t'i menagjaj ndërmarit publike dhe asetet e shtetit, do t'i cilë investime që t'a rrisë fitimin dhe produktivitetin e tyre, po ashtu edhe një legjë tjetër më rëndësi është ai për institutin e krimeve të kryera gjatë luftës, që është miratuar brend aktiviti kalendarik. Janë miratu, a ka nisur punën, diçka? Fondi sovran vetëm sa është miratu, dhe nuk ka nisur punën ende, me gjitha të ka një mori punësh që e presin vitin e ardhshëm, ka kritika prej opozitës që nuk do të mund të menagjoj tazëm me Trepçen, me Kekun, por synimi kryesor është që ti marrë në kontrol ndërmarjet publike dhe asetet e shtetit në mënyrë që ti forcoj ato dhe më tej. Përmendët edhe çështjen e medjave, si patët mundësinë ju të raportoni, a patin do një të lashe, si vjetë, qka është kërkesa e medjave për një punë më të mirë dhe më të efektshme në hapsirat të kuvendit Kosovës, dhe si është qasja deputetve ndaj medjave, a janë transparent deputetve që veç? Si institucion, konsideroj që kuvendit është një prej institucioneve më transparente, në krahasim të zëme qeverin, gjykatat, ministrit, dhe institucionet e tjera, së në mësë nërmare publike. Qështja e prononcimit të deputetve mbetet në vullnetin e tyre, nëse ne kërkojmë prononcime për qëndrime politike ose për qëndrime lidur me temat që ne raportojmë bito, e kemi hapsiren e caktuar ku qëndrojmë dhe i thrasim deputetet, me gjitha të si që thash problemi kryesor është tek objekti. Një ngjarje jo këndshme për lirinë e medias ka qenë pas rrahjes në kuvend, ku si mas siguri është vendosur shiriti në balkonin ku qëndrojnë mediat, por aj pas kritikave të shumëta edhe të gazetarve që raportojnë aty në baza ditore, por edhe të opozitës është larguar me njëherë në seancën vijuese. Për fund, pak si në humor, apo rrinë deputetët na për telefone, që apo bujnë kështu gjatë seancës, kur nuk flasin, me qenë se thatë që nuk është që flasin shpesh shumë kush? Po, ka filmimet... Si janë atës prapaskena dhe apo pijet duhani, në fakti, kjo puna që shpeshe ka përmendë dhe kryetari kuvendit, pja pindikush duhanin t'inza. Në telefona rrinë, duke pas parasysh që nuk ka vëmendje të plot në për seancat plenare, sepse zgjasin me orë të tëra, disa prej tyre fillojnë herët pas dite dhe mund zgjasin diri vonë, herët para dite dhe zgjasin diri vonë pas dite, kurse ligji për duhanin konsideroj që është duke u respektu dhe po pijet vetëm jashtë.
Okay, mirë, Hares, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit shumë juve. Atë shkues të nderuar, kaç kishim në këtë intervistë për mbledhjet të punës së kuvendit për vitin 2023 që e bëri kolegu Haris Ademi. Mirëmbrëmje.